Fondazioni Anna Zurich Spaces feston për sëri, vjen tradita e festave në këtë fondacion. Kësa e rallë feston ditinjen motra themeluesis se këti fondacioni Lida, arsyeja kërimit të kësaj qëndre. Të pranishëm ishin antarët e fondacionit së bashku me familjarët e tyre. Të mbështetur nga mësueset dhe psikologët e qëndrës duke bërë të mundur një festim të denjë. Kërimi një atmosferë të ngrohtë për këta të rinj është shumë e çmueshme. Atmosfera e fikjes së qirive e bën shumë emocionues këtë moment për Lidën, e cila shpreh emocionet nëpërmjet lotëve. Në buzëqeshje dhe urime, ajo fryen edhe qirit. Gëzimi i kësaj dite i prek të gjithë në atmosferën e festës, të cilët gëzimin e tyre kanë buzëqeshjen.